Shikues nderuar televizor shqiptar të Amerikës, ju përshëndes, jemi në emisionin COVID-19. Gjithë shqiptarët janë struktuar në familjet e tyre, me gjithë pjesëtarët e familjes, por kanë edhe hallat e tyre, kanë nevoja për të bërë pazare, për të shkuar diku në gjimnastik, për të shkuar për të blerë gjëra të ndryshme, siç janë hallet e një familje, por janë të kufizuara. Në këtë vorbull të kësaj jete që na i ka dhandisi COVID-19, një nga degët e shoqërisë, do thosha pjesa më kryesore e më rëndësishme e shoqërisë, artistat janë prekur dhe ata, jo vetëm nga COVID që disa personalitetet të ndryshme të fushës të artit i ka zënë COVID-19, pa janë prekur me këtë virus, por janë nështruar karantinës, ashtu dhe artistat shqiptarë në Shqipëri, në çdo tregat shqiptare, në gjitha tregat shqiptare, edhe në Amerikë, janë pra futur në karantinë në shtëpitë e tyre. Shpesh, neve i ndjekim në për këto rrjete sociale, kemi parë që edhe pse janë artista me emër, këtu në komunitet, janë korrekt me karantinën, por dalin dhe jashtë, bëjnë aktivitetet ndryshme, të cilët nuk e durojnë dot, pra bëjnë shprejnë revoltën, kundra karantinës duke bërë aktivitet fizik. Një nga artistat këtu në komunitetin shqiptar është edhe më i njohur, Joni Paparisto, koreografja jonë e talentuar, është një nga shqiptarët që ka dhënë dhe vazhdon të japin kontribute të dukshme, të prekshme, kontribute me vlera të mëdha kombëtare shqiptare, pasi ajo ka ngritur dhe e ka çuar në nivele të larta ansamblin Gjergj Kastrioti Skënderbeu këtu në Michigan, që është pranë kishës së Palit. Kjo është një vlerë për cilën të gjithë neve, jo vetëm si media, por edhe komunitet shqiptar, e kanë respektuar dhe respektojmë. Unë pata mundësinë që ta kap në Skype Jolin, megjithëse ishte sa kishte ardhur nga shërbimi, po qeshja i thash, si ka mundësi, nuk ka frikë, zakonisht ku bën shërbimi, ke kontakte edhe me objekte të cilat janë të pakontrolluara. Ta dëgjojmë çfarë thot vetë, sepse nuk duhet të flasë në emër të saj. Joli, të përshëndes. Janit, përshëndes edhe unë ti. Je me gjithmend një njeri i mirë, je me gjithmend një person me vlera në komunitet, edhe në këto rrethana mua më duhet që të tregojmë edhe kujdes për juve, se për gjithë pjesëtarët e tjerë të familjes, se kur je e cilësuar, atëre kemi detyrime më shumë. Si po e kalon Joli karantinën, pasi ne të kemi parë disa herë, edhe jashtë karantinës të kemi parë në disa ambiente sportive, nuk ke frikë? Unë jam munduar që të marrë më të mirën në të gjithë të keqe që puna ndodhë, sepse më përqen të ka anët pozitive, dhe pse nështë nuk ka në një pozitivitet të madhe kjo karantina, por i kam bërë vetës një, i kam organizuar ditë, të mos më duket e dita shumë e gjatë, i kam bërë një, një schedule, të më thënë të bukur më shumë sportive, që të ndihem edhe unë mirë, se ke pasu shta më shumë sport, aq më shumë shkarkon energji pozitive dhe i djeg ato negative. Kështu që duke qenë se fati është që ne këtu jetojmë në aftësira shumë të dhaja, në rrugë kam fjalën dhe nuk na del, nuk kemi shumë mundësi që të shikoj njerëz nga afër, ti prekin, ti afrohemi, kështu që ajo distanca mbahet do apo s'do ti. Unë kam punën nis ditën me sport, si thua tani. E nis me sport, pastaj e pi, merre me gatimet, harxoj kohë me fëmijët, ti e din që në ato të përditshme tona nuk para harxojmë shumë kohë me kalamajt. E pastaj mbas dite prap sport, e përsëris dy herë, se kam vendosur që ta përdor në maksimumet e mia, dhe pas të është këpër në një gjë, njëri shumë larë kërë lajmeve, sepse më më stjelë në shumë frishtim. E di që duhet të informohem njërë, po mundohem të rritë të klarë, që të shikoj që ka shumë edhe më stjelë në shumë frishtim në të gjëndje që përkallojmë. Juve jetoni me fëmijit, por këto ditë keni qenë shumë afër, gati 24 orë në 24 orë. Qarë kam përfituar fëmijit edhe juve nga kjo karantinë? Po, vajzën e shpikojnë që më shpesë se të kam parë më përfara, se vajzën e kam përritur, për është 26 vjeqë, edhe punon. Që ishte punon në shumë punëtore dhe unë edhe unë me punën time dhe nuk shpikojnë që shumë. Ta shti shpikojnë me pak më tepër, arëgjojmë po bashkë, filles kemi vendosur prapë edhe në një rutinë, kështu luajmë tenis do në bazë dite, edhe shpikojnë shumë e bukur që rekonsumojnë me të. Kurse përsa e për këtë Marku, djali është po aq aktiv sa unë, është gjithmonë i lidhur mbas meje, ndoshta këtë herë po përfitojmë të dy,
se të jemi akoma më të lidhur njëri tjetrit, po dua të them që është vërtet një kohë shumë e rëndësishme që ka lënë ne të shi. Po ja di vlerën kësaj marrëdhënie më shumë për ju se sa të tjera. Si zbatojnë rregullat fëmijët, i zbatojnë nga frika apo nga edukata? Më duket se është një përzierje e të dy ato. Se ndonjëherë ka fëmijët janë edhe neglizhent, e shikoj për shembull vajzën ose markën kur hyn në shtëpi, dhe e parë jam çuditsh kuçët laj duart. Përse gjën e parë që bëjnë laj duart, e di? Kështu që laj duart, un pastaj shkoj nga mbasi dezinfektori, jemi bërë si manjakër, dezinfektojmë dorëza, dezinfektojmë gjithë ato gjërat e duara që na kanë thënë të duhet të bëjmë. Joni, ju uroj që këtë nisje dhe këtë ecuri që keni në familje me sport dhe me një jetë të gjallë është gjë e mirë. E përfundonshi karantinën me sukses, edhe fëmia të kenë jetën e tyre të përditshme, edhe ju gjithashtu të riktheheni punës. Çfarë ka humbur Joli nga korona 19 në pikpamjen artistike? Kemi humbur shumë. Unë personalisht të muaj që të mos e kam pas muaj shumë aktiv nga ana artistike, edhe kishim një vajtje në Florida, të shkonim në Florida për festivalin shqiptar që bëhet atje, në Clearwater, sigurisht e bëm cancel, po ato po bëjnë diçka shumë të bukur që do ta transmetojnë festivalin me pjesë të gjithë grupeve online. Gjithashtu më duhet të ndoshta ta bëj, sigurisht nuk do ta bëj këtë muaj, por ndoshta do të bëj një datë tjetër, se një nga shtohet që ka më për zemër, Tirana shtoh, e kisha me datë 25 prill, duhet ta lëviz. Po, e di se ka humbjet e veta kjo puna lëvizjes së datave, sepse sigurisht puna artistike kërkon punë. Do shkëputje puna dhe imja ka pas shkëputje. Por, me përsëris prapë. Gjithë fundi është në këtë situatë, kështu që nuk kam pse mendoj negativisht, nuk kam pse mërzita, do të jem pak më optimiste. E di se e krahasojm këtë punën e kësaj situatës së virusit që na ka rënë. I gjithë kushtin kryes, dhe mos të Amerikanin të emdi gjokë. Me shqiptarët kemi fillu shumë herë nga zeroja dhe kemi qënë gjithmonë në pozita shumë të tja. Pak të ku kam arë të para 20 vjetës, kam arë pa angji, pa para, kam rënë gjithat mirat ati ku ishta dhe fillova këtë nga zera. Dhe kërë ja kalova unë, ose kërë e superova atë situatë, dhe në një morë shumë të reqë, si shash të pjekur dhe s'kam një uritë të anishme, një muaj, dy muaj, tre muaj, sa dhe që të shkoj këtë problemi i koronës, besoj që ne do të akalojë pas në nështë të kjeri. Një afton që kemi pak pozitiv, dhe unë në ndoj që të respektojmë regullat. Regullat duhet respektuar. Regullat e higjienës. Sa i përket, virusit. Unë kam besim tek energjia juaj, tek vullneti juaj, tek profesionalizmi juaj, se atë që nuk do të thosha ke humbur, pa atë që su bërë në prill, do të bësh në mua që vinë. Së bashku të ndimojmë që ti të kesh sukses, sepse juve keni bërë dhe vazhdoni të bëni një jetë, jo vetëm personale, por edhe një jetë me komunitetin, duke qenë e pranishme në gjitha evenimentet të rëndësishme, ju sillni vlera në përmjet interpretimit të valeve, të grupit tuaj, edhe një nga meritat kryesore është juaja, unë du të them këtë, po të kalojmë Joli në një qikë në një thashe them, Joli. E di që kjo pyetje nuk është për juve, po juve keni qenë martuar dhe e dini se ç'është edhe bashorti. Çfarë ndodh me çiftet tani që janë në karantinë, që janë shumë afër? Po bëre për çeshër, shiko. Unë mendoj që duhet të jetë gjithashtu duhet të jetë si ai procesi me fëmijët. Çdo kush duhet ta përdori këtë situatë që të marri ato frutet e dashurisë, që ndoshta nuk i merr në jetën e përditshme të zhurmës që kemi ne në atë normalen tonë, dhe të shpenzoj sa më shumë kohë me njëri tjetrin. Besoj se do jetë unë kështu e shoh, është një gjë shumë e bukur. Gjithçka ta bëjmë bashkë. Kur mërzitesh është kollaj me këtë kurrizin. Po puna është që të rrish sa afër me njëri tjetrin dhe të falësh dashuri. Unë kështu e shikoj, po. Ishta nuk më kundërshton ndonjë nga këto çiftet e martuara. Dojmë javën që vjen të marrë në një çift ose një zonjë ose zotëri javën që vjen, do ta pyes se çfarë të mirash e përfitime shka nga ky ngujimi, familja në përgjithësi, edhe çifti vetë brënda ati zjarit dashurisë të tyre. Por, do të bëj një pyetje të cilën ju e përjetoni aktualisht. Fëmijët tuaj, si përjetojnë lidhjet e tyre nëse kanë ato lidhje, në këto momente kur janë të ndarë nga të dashurit ose të njojtur e tyre?
kjo rregulli për të qenë larg njerëzve, për të evituar çdo lloj ngjitje të virusit, ndoshta ndihmon edhe psikologjikisht që njerëzit mos e vuajnë shumë kontaktin fizik që kanë me të dashurit e tyre. Kështu që nëpërmjet telefonave, fati është që çdo gjë mund ta shohësh me kamera, komunikojnë, flasin. Po këta rinia e sotshme që ti jemi sinqert me ty, nuk janë aq fizikisht të dashur me të gjithë. Hyre qoj një tekst, merr një tekst edhe duket sikur të kam putë për çapuar një ditën. Është e vërtet kjo. Gjithë me këta duket sikur e taku një muaj. Është e vërtet kjo. A ke pasur kontakt, Joli, me grupin, a janë gjithë shëndoshë mirë, grupi Gjergj Kasirot Skënderbeu? Kemi një grup tekst ne, që unë komunikoj me prindrit, i kam quar pas ere mesaje, të tjeme si në kërë, e disa më mundojnë, ja, pikërisht kjo është një nga arsyet e tjera, kur ke një gjë, e donë fort, e vlerëson, për të person aq të sa, kur nuk e ka. Dhe aq shumë më i mungoj ata fëmijë sa nuk e ke idena, për janë të zejë që më tjapin këshu jetë. E më kam armali, që jam munduar të që e t'i ku mesaje, po jo shumë shpesh të të filloj dhe bëjmë e përkisht në bëjmë si ato ma patë po, që malin gjerë. Po bje, janë shëndosh e mirë, kjo garanci. Po po, me zdi që presin që të kthehen në aktivitete, se i mungon shumë kërkimi, dhe unë me zdi që presin që t'i shikoj me të ndrejtë. Cili është mesajë ju e Joli për shikusit tanë? Ju jeni një artiste me emër, jeni një personalitet në komunitetin tonë, edhe mundet të nësëllësh një mesaj lidhur me qëndrimin e njerëzve, tani dihet aktualisht është tema e rëndësishme, është COVID-19. Unë do të thoja vetëm këtë që të respektojmë rregullat e vendosura nga shteti për sa i përket situatës është shumë e rëndësishme. Por në të njëjtën kohë, pozitiviteti është gjithashtu shumë i rëndësishëm. Është shumë mirë për me tregu pozitivitet në gjithë këtë situatë që kalojmë, është shumë mirë me një marrë më të mirë kësaj situatë që kalojmë, sepse stresi po kemi shumë, stresi ka gjithandej, që që ne si qytetar dhe si njërës të mundur, është mirë që ta letësojmë sa do pak. Dhe, duke që se kemi akoma mundësin për të dalur jashtë në hapësira, dhe për të hequr atë energjit e negative, është mirë që të dalin njerëzit marrë në ajrë të pastër, të regulojnë dhe një qikë fizikun edhe të stelin në terëzi stresin që në rëkabur në të të periur. Që pozitivitet të ndjekë e regullave dhe të gjëja më pozitivit. Joli, të falenderoj shumë që ju përgjigje pozitivisht tesës time për të bërë këtë intervistë me juve, me shpresë që t'ju takoj edhe në javët që vinë për të folur për shëndetin tuaj, por edhe për grupin tuaj artistik, pasi jo pa qëllim ju zgjodha juve, duke qenë se juve nuk jeni vetëm, por jeni një bashkësi e madhe, edhe e vlerëshme dhe me interes shumë në komunitet. Kemi parasysh që keni një grup rreth 50-60 fëmijë të vegjël të cilët mësojnë, përgatiten për të ruajtur vlerat tona më të mira, e veçanërisht traditës tonë, artit dhe kulturës, vallet tona, këngët dhe gjithçka që është pozitive. Dhe ne me shikuesve të falenderoj ty dhe shikuesit për vëmendjen dhe mirëpafshim me një artist ose me një person tjetër nga komuniteti tonë. Unë të uroj këtë gjithë mira gjithashtu stafit tënd edhe të dëgjuesve dhe shikuesve që na shikojnë, që të jenë mirë edhe donë Zoti ta kalojnë sa më shpejt këtë situatë. Shumë faleminderit Joli, mirupafshim dhe shikohemi në takimet e tjera.